ka vjeje për më të mirë se sa që Allahu kur të tharet ti përgjigjesh ati. Allahu thanë Kuran i Kerim, wa ma umiru illa li abudullahe mukhlisin lahu d-din hunafa wa yuqimu s-salata wa yu'tu z-zaka wa dhalike dinu l-qajima. Tha Allahu subhanahu wa ta'ala, tha dhe nuk janë urnu diç tjetër vetëm që ta adhurojnë Allahun sinqerisht, të falin namazin, të japin zekatin. Kja është dini të cilën e ka lip Allahu subhanahu wa ta'ala. Transmeton nga një shoku i pejgamberit sasem që e kanë quajtur al-Harith al-Ash'ari, tregon që pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka tregu, thot inna Yahya alayhi salam qala li bani Israil wa qad jama'ahum. Yahya alayhi salam thot pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, Yahya alayhi salam itu boi bani Israil dhe i tha, inna Allah tabaraka wa ta'ala amarini bi khamsi kalimatin an a'malahun wa amurukum an ta'malu bihin. Tha Allah, ka porosit me 5 porosi, këto porosi më ka porosit që unë të veproj me ta. Pra dhe une ju poroses dhe juve që të veproni me ta. Qishtë njona prej këtine porosive ishte që e porositi Allah qdo umet që i kalojnë këtë si përfaqe që të falin namazin. Tha wa inna Allah amarakum bis salah fa idha sallaytum fala taltafitu. Tha ju ka urnu Allah, ju ka urnu Allah që të falni namaz. Pra, nëse fal namaz, tha, mëse fal namaz mos u luhat. Nëse fal namaz qëndro gaditu për Allahu tan. Tha fa inna Allah yansibu wajhahu li wajhi abdi fi salatihi ma lam yaltafit. Tha se Allah e drejton ftyrën e ati drejt ftyrës sa ati që ban namaz, për deri sa a i se shmong ftyrën prej kiblës. Pra mu se lohat kokën tane, qëndro për Allah s'pën otara. Dhe ketë knajtësi të cilën Allah e drejton ftyrën e ati drejt ftyrës sa ati që ban namaz, ketë knajtësi njerju e përjeton edhe pas namazit. Ndin janë bëlsir, din në knaqësi pasit djapës e lëm, për deri sa ka qenë i koncentrum dhe për deri sa luhat dhe s'ka lëviz duke qenë namaz. Pra këto janë urdhët e Allah dhe këto janë porosit e pejgamberit sasem që besimtari kur ti dëgjon këta. Allah ka thonë Kurani Kerim, wa ma kana li mu'minin wa la mu'minetin idha qad Allahu wa rasulu emran en yakuna lahumul khiyaratu min amrihim wa man ya'si Allah wa rasulahu faqad dhalla dhalalan mubina. Tha nuk i takon besimtarit e as besimtares që kur dëgjojnë dhe kur turnon Allah dhe kur turnon pejgamberi sasem të mendojmë se ata bojmë a mos ta bojmë. Parasije se ti vllai dashur musliman nuk i e ditë tjetër vetëm se robi Allah, a nuk ke frikë që Allah ka thonë Kurani Kerim, o ju njerëz, nëse ju ja këtheni shpinën dinit Allah dhe nëse ju nuk i përfilni urdhët e Allah, Allah ka mundësi dhe për ata alet që ta shkatron atë njeri, që ta shkatron atë umet dhe të ben njerëz të cilët i përfilin urdhët e Allah së për në ta. Pasaj Allah u tha, o me i asin laha wa rasule, a i cili nuk i përfil urdhët e Allah dhe nuk i përfil urdhët e pejgamberi sasem, tha ki është a i cili e ka humbën rrugën dhe fështir e ka për të gjithë rrugën e gjennetit Allah, për deri sa nuk i përfil urdhët e Allah subhanu ta dhe urdhët e pejgamberi sasem.